Çfarë mesazhi do t'i japësh sot Ramës përmes CNATV? Nuk dua të flas. Nuk dua të flas me fjalë, do flas me këngë, do t'i kujtoj këngën time që e kam kushtuar ka vite. Tjetrat në qeveri kanë bë farsi deng. Edi Rama që po pi, madh për qef të vet. Atje lart në qeveri, ka ndodh aksident. Edi Rama që po pi, madh për qef të vet. Ti pin mal dhe fluturon me 300. Ti pin mal dhe fluturon me 300. Edi, o Edi, malli s'prej vërteti. Malli s'prej vërteti, malli s'prej vërteti. Edi, o Edi, malli s'prej vërteti. Edi, o Edi, malli s'prej vërteti. Malli s'prej vërteti, malli s'prej vërteti. Malli s'prej vërteti, malli s'prej vërteti. Që ta çojmë në pesa, duhet të votojmë njëshin. Ky është rrezik kombëtar. Kështu që, inshallah, më datën 11, do më kush voton për Edi Ramën, unë as nuk e shaj, as nuk e ofendoj. Kush voton për Edi Ramën, nuk voton për të ardhmen e fëmijëve. Tani, ai është fatkeqësi kombëtare, kaq të them unë. Edhe mallisti vërtet.